Natyarin të parë fitoren e dytë në javën e katërt të Superligës për ball Elbasan. Takimi i cili u zhvillua në stadiumin e qytetit të Laçit ka përfunduar me rezultatin 1-0 në favor të Kurbinasve. Pjesa e parë ka qenë tepër e vagët si nga ana e rasteve për shënim, ashtu edhe nga loja e zhvilluar. Duelet në mezin e fushës kanë shoqëruar 45 minutat e para, duke i lënë portierët e të dyja skuadrave të bëjnë rolin e spektatorit, pasi sulmet e tyre nuk kanë sjellë asnjë rast shënimi. Me rezultatin e parë 0-0 mbyllet pjesa e parë. E dyta ka tjetër histori dhe mjaft raste shënimi nga të dy ekipet. Vendasit janë të parë që rrezikojnë me anë të vucaj, po pa arritur të gjejnë kuadratin e portierit Llani. Miq përvojnë të surprizojnë vendasit me anë të Sadikut, por goditja e sulmuesit Verde Blu evitohet sa nga portieri Vashaku. Laçianët provojnë përsëri, po finalizimet nuk arrin të gjejnë rrugën e rjedhës deri në minutën e 72, kur Mile gjen golin pas përplasjes dhe rrëshqitjes së topit nga duart e portierit. Verde Blu pretendojnë për faull, por për arbitrin Alla goli është i rregullt, duke ndryshuar shifrat e takimit në 1-0. Elbasanësit nuk kanë çfarë humbasin dhe hidhen në sulm për të barazuar shifrat, por goditjet me Kokën Merzut dhe Sadikut nuk arrin të poshtin portierin Vashakut. Laçi fiton dhe shkon në kuotën e 4 pikme, ndërsa Elbasani pëson humbjen e parë në javën e 4 të Superligës dhe pret ndeshjen e ardhshme me Skënderbeun.